Stina e verës po mbyllet, por jo sezoni turistik. Pritshmëritë për operatorët turistik janë të larta, për zgjatje të sezonit deri në fund të tetorit, ndikuar edhe nga kushtet e motit. Sipas tyre, rezervimet janë të shumta gjatë këtyre muajve, ndonse jo me ritmin e stinës së verës. Vion, patjetër, sezoni turistik ka disa vite që është zgjatur dhe sipas nesh vazhdon deri në fundin e tetorit, sepse koha është shumë e mirë dhe prenotimet vazhdojnë, jo me atë ritëm, po vazhdojnë. Kështu që kam përshtypjen që sezoni do vazhdojë deri në fund të tetorit në mënyrë të rregullt. Hotelierët në Durrës janë të kënaqur me ecurinë e sezonit. Sipas tyre ka një rritje krahasuar me vitin e kaluar për sa i përket numrit të turistëve. Krahasuar me vitin e kaluar me një përqindje më të mirë, gati 10% më mirë. Kjo vjen si pasojë stabilitetit që ka industria e turizmit në qytetin e Durrësit, ku kapaciteti i shtretërve është në një numër të konsiderueshëm dhe standardet e shërbimit në sektorin e turizmit janë shumë të mira. Italianët mbeten edhe këtë vit, ata që e kanë sjetur më shumë Shqipërinë, ndërsa rezervimet janë nga shtetet ndryshme të botës. Italian, gjerman, të gjithë shqiptarët që emigrojnë kryesisht dhe nga Kosova, ka pas gjithë shumë, dhe ajo që ne na gëzon më shumë është se turistët i kemi nga gjithë bota. Operatorët turistik thonë se fokusi duhet të jetë tek turizmi gjithvjetor, pasi Shqipëria është kthyer tashmë në një trend turistik, duke mos u vizituar vetëm gjatë verës.